Mbas shpinës time është edhe vendi ku u gjetur I ekzekutuar mëngjesin e kësaj të shtune në fshatin Babicë të Vlorës një 25 vjeçar. Është goditur 3 herë me 3 plumba të llojit pistolet, një prej tyre në kokë I cili I ka shkaktuar edhe vdekjen. Në orët e para të mëngjesit të ditës së shtunë, policia e Vlorës është njoftuar se brenda një automjeti në Babicë në zonën e quajtur Qafa e Topit ndodhet një person I pajetë. Pasi kanë vërritur në vendin e ngjarjes, policia ka konstatuar trupin e pajetë të një të riut të rreth 25 vjeç pas një mjet identifikimi. Pas ekzaminimit paraprak të kufomës rezulton se ai është shëlluar me 3 plumba, dy prej të cilve kanë kapur atë në trup, ndërsa tjetri që I ka shkaktuar edhe vdekjen e menjëhershme në kokë. 25 vjeçari ende I paidentifikuar është gjetur pak metra më tutje në brendësitë të makinës të automjetit të llojit Fiat Punto, ngjyrë jeshile me targa Tirane. Viktima ishte I ulur në sediljen e shoferit në mjetin në tip Fiat Punto në ngjyrë jeshile, e cila rezulton se është në pronësitë e një shtetasie nga Tirana. Mësohet se policia ka nisur kërkimet për të gjetur pronarët e saj për të ndihmuar në identifikimin e viktimës, por edhe për ta marrë në pyetje për të zbuluar detajet shtesë për këtë ekzekutim. Ngjarja ka ndodhur në një zonë e cila është mes ullishteve dhe është vështirë për të arritur me makinë, për shkak edhe të terrenit. Teksa një nga pistat e hetimit është edhe për shkak të pazareve të drogës së vijon puna për identifikimin e viktimës, sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje si dhe identifikimin dhe kapjen e autorëve.